televizionit Klan, mirëmbrëma dhe mirë se vini në Blu. Kam kënaqësinë dhe nderin që sonte në studion tonë të kem një personalitet të kërcimit, sidomos kërcimit popullor, të themi. Ai ka rreth 40 vite në skenë, është njëkohësisht edhe fitues i shumë titujve dhe çmimeve, si kombëtare dhe ndërkombëtare. Vjen sonte në Blu pra zoti Recep Çeliku. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Faleminderit shumë që do të jeni sonte në një program televiziv për të rrëfyer jetën tuaj. Besoj se ka ndodhur edhe herë të tjera, po unë nëse do të jeni dakord, do t'ju riktheja në moshën 14 vjeçare. Ka qenë mosha në cilën ju morët vendimin për t'u angazhuar pra në balet ose në kërcim. Në fakt, mos gaboj, për rreth një viti, ju ishit i angazhuar në një pasion të madh, siç ndodh shpesh me djemt në atë moshë, me ekipin e Dinamos, me ekipin e të rinjve të Dinamos në futboll dhe në disa disiplina të atletikës. Çfarë ndodhi? Përse ju më pas zgjodhët baletin, ndërkohë që kjo nuk ishte një ëndër e juaj, nuk ishte një ëndër e natyrshme? Një radhë parë unë do i falenderoj shumë për ftesën. Jo vetëm mua, po dhe shumë artistët të tjerë që i keni ftuar në këtë emision kaq të bukur dhe kaq të ndjekur, dhe aq më tepër në një ekran të Klanit, që është shumë i preferuar dhe i ndjekur nga publiku shqiptar. Unë kam një jetë të veçantë, dhe thoya një rini të veçantë nga shumë artistë të tjerë, në mënyrën se si e kam nisur këtë profesion. Ajo dihet që neve gjithmonë, jo ne po, gjithë rinia në periudhë brezi, e kam pasur pasion dhe kam pasur ëndër sportin. Ajo vazhdon edhe sot e kësaj dite që shumë dashamirës e të rinj e kanë me pasion të madh sportin dhe aq më tepër futbollin. Një ndër këta kam qenë dhe unë atë moshë, adoleshente dhe thoya 13-14 vjeç, që e kisha shumë e pasion me sportin dhe aq më tepër futbollin. Njëkohësisht edhe atletikën. Isha i kështu i shkathët i zdërvjellët edhe është bërë sebeb një komshi që e kishim, nga që luanim në për rrugë e kështu, thoshe varet të fusë në futbollon të ke stadiumi Dinamo dhe kisha afër stadiumi Dinamo. Dhe kështu bisedoj me një profesor, ka pas emrin Gole, edhe bisedoj me dhe Sile. Fillova duke u futa, u angazhova, dhe fillova me pasion të madh. Mirë po, shumë shpejt, pa mbushur vitin akoma, me të mbaruar klasën e 8, unë prapë edhe në shkollë, merresha me atletikën me këto, kam pas një profesor, Aliu Lollin, ka qenë volejbollist, Branko Kadin, ka qenë dhe ai me volejbollin. Shifje që unë vrapoja shumë, hidhesha, kisha kërcim snalti këto, më regjistruan dhe në atletik me profesor Elezi, që ka qenë Dinamo. Shumë pak kohë ngeli nga kjo, që mbarova klasën e 8 dhe si gjithë të rinj duke ndjerë veten të fuqishëm, që unë kurse kisha ndërmend që të bëj balerin apo valltar, të bëj artist. Se kishe menduar absolutisht asnjë? Absolutisht se kisha ndërmend. I them babait, duke qenë edhe nga gjendja ekonomike jo mirë, se ishim 5 çuna, babai ishte vetëm punë, i thash do futem 3 muaj të vesh, do futem punë. Për t'ja rëndim familjes, edhe futa në ndërtim. Punoja në ndërtim, në një ndërtesë aty afër Pallatit Kulturës. Atje ka pas quajtur Krimeja. Ka qenë libreria ruse, afër. Dhe unë, duke qenë fuqishëm, isha i gjatë, shumë muskuloz pak. Me varet, duke shem betonin, më shef profesor Panajoti. Unë nuk e njihja kush ishte profesor Panajoti. Shef edhe ikën, largohet. Unë vazhdoja punën. Gjatë punës që po punoja, një nga të inxhinierët e ndërtimit që kishim ne, i bie një plak betoni dhe i vret këmbën. Në teatrin e operës, Pallatin e Kulturës, punonte një shofer, që atë kishte komshi me një pallat. Edhe unë me vrap shkoj ke ai dhe them, o Bilal, hajde merre çikat inxhinierin ton se ka vrarë këmbën në shkeq. Edhe çon në spital ai. Masi kthehet, unë shkoj për ta pyetur që t'i thoj dhe ustaj tim për gjeshit punës. T'i thoj që është mirë, apo në atë kom shef Panajoti, profesor Panajoti. E i thot ti shoferit, që është ky djalë? Ku e njefti? Unë nga Afrika më duk si jetus. Edhe nga që ishe i paraqitshëm, gjithaj kollos, me kostum, veshur, me shumë autoritet.
Shumë autoritet. Thot, ma thirë që i ka të djalin. Unë nga Afrika i iki dhe shkoj me vrap ke ndërtesa ku punoja. A i themu sajt, pa filloj nga puna, unë se shkova të pyt atje, e ish mirë i thash. A i më pyti, qa ke pse i ka që i trëmur? Jo, i thash, unë erdha me vrap. Ti thoshe që takova i mburde, më duk, sikur do më merte në tim, do më pyste. Që në atë mosh ju kishtë të gjuar që ka grupe timore, ka një lloj sistemi. Edhe, shkoj me vrapën për të punuar. Në atë kohë vjen profesor Panajoti, më shef më, u gjvesha unë Lakuriq, fillova me vare duke punuar, edhe vjen ky ustaj, Maksut e ka pasur emrin, djalë më thotë mu, zbriti qik poshtë. Unë me thënë drejtën u trëmba, thash kushte di që ka ndodhë, kushte di që i ka thënë. Unë s'kam bërë gjollë, e thash, për çam do? Jo mërë jo të do, ai profesori i baletit. Që ose e ke dëgjuar, tha, Panajot Kanaçi, është më i mirë nga gjithë, është koreograf, është balet maestro, është kështu. Thash, qa balet maestro, me thash, ma ishte tosi, thash, po ikte. Me atë frikën e asaj. Ai pastaj më afroi, qa ke, pse ke frikë nga unë, hajde këtu do bisedojmë. Më mori pastaj me të mirë ai ustaj përgjegjësi i punës, tha ik, tha se është profesor baleti, tha është artisti më i mirë që kemi ne këtu në Shqipëri. Ai mirë, ai kalova unë, thash po shkoj. Edhe profesor Panajoti filloi të merrte me të mirë pastaj, se e pa që unë u trëmbë. Tha qa ke, pse i ka që trëmbur, tha. Po i thash, nga që në ndodhi kjo ngjarje këtu edhe me thënë drejtën i thash u trëmbë, se thash kush e di kush është ky person. Pse ka që i egër duke mund, tha. Me gjatë, po çfarë ju tha? Si u bindi ai? Unë kisha qef, tha, që të provoja, tha, që ti të bësh një valltar, një kërcimtar, pranë teatrit të operës. I thash, unë se kam iden kush është baleti. Unë i thash, vazhdoj, jam fotur në sport, i thash, me të rinjtë e Dinamës, me unjarët kanë qenë fillimisht, edhe me atletikë. Hajtë provoj unë njerë, tha, pastaj shofim e bëjmë për ato tjerat. A i kishe, nga që pas si fizik të bukur të mirë, kështu, tha, ta shof njerë unë, se a i ka qenë shumë larkë pamës. Dhe këto i ka të reguar vetë jeta. Të gjithë sa ka marë, i ka të reguar se si ka qenë. Me gjithë të shkojën, hypë ke sala e Pallatit Kulturës, dhe pash gjatë palesër aty. Sa shumë, që i ka palesër. Pa i hidhu njerë, tha fort, dhe unë kapsha tavan me kokë të këhoj, se kisha problem për atë punë me atë punë meresh. Bëri një 2 hapja, e fut këm ke leva, bëj këtë, bëj dhe. Tha shumë mirë, tha. Nesër, tha, në orën 4, tha, do vish në kurs. Qa kursi, tha shumë? Po jo, zvion s'mund të lejë, do t'a lesh sportin, tha, do vish këtu. Fillimisht, nuk shkova ke kursi i Pallatit Kulturës, më çuan ke profesor Bido Metulli që kishte në rrugën e Elbasanit. Deta ca kohë ati një muaj sa ndeta. I pash ato dhe më të roqi profesori. Tha, do vish në kursin tim të këtu. Në atë kohë nuk ekziston të shkolla baletit apo? Jo, edhe shkojën. Ishte kursi pranë ansamblit, 2 vjeçar. Ka qenë një kurs tjetër përpara që ka pas organizuar Gzim Kaceli, profesor Gzim Kaceli, me Lili Cingun, Bashkim Brani, Yllykën, që kanë qenë këta gjithë një dorë para me. Dhe ishte kursi 2 që me pedagog Sadik Batkun, po që organizonte për pra profesor Panajoti. Kur hyj unë atje, shof 12 çifte. Shof gjitha të klasë të madhe. Djemë këtej, vajzat këtej. Shof duke bërë ushtrime. Nuk u futa direkt, po i pash njerëz se si bënin ushtrime ata. I pash edhe më duk, thash, këta ushtrime i bëjdon, se kam problem fare. Se kisha dhe qika të sedrëm, pse mos i bëjdon këta? Edhe u futa në lev. Të nesme u futa në lev. Me gjithë unë shkoja prapë në futbol, vazhdoja futbolin. Po kanë në thelb, kanë në ngjashmëri në fakt kërcimi me sportin? Jo, janë çdo gjë e kundërt. Vinte profesor Panajoti më shifte dhe ikte. Se nuk donte që të binte në sytë atyre tjerëve. Mas një 3 ditësh, dëgjoj profesor Sadikun, që i thot një 2 shokëve, aj se s'bajt valltara im, tha. Qa valltari do bëjt ai? Mi po unë më ranë vesh fjallë atit dhe u shduka serdha më në kurs. Ike unë, vinde profesor Panajoti, ku është a ideali gjatë? Së është, ku ka iku? Se dim, thështë e ka iku. Ta konë ka shoferin. Ku është unë i kisha thënë këti shoferit? Jo, do duroj unë ato.
se isha i qikë shumë e sedër të smurë. Vjene i shoferi më shpi, më thotë nuk harë profesor Panajotit, kërkon poshtë, është poshtë derës. I gjitha shumë thuj që nuk është. Si përfundim, Hadjar ta më... Ju bindi sërish. Ti të thua shqyqyrt, ka arë zogë më dorë, tha, di që do të bësh artist, më tha më tjere të lutën, që të bënë ti, ka arë zogë zda. Me gjatë hajtë zbrita poshtë. Më tha, pëse të ka mbetur qefi, tha, ka mbetur hatri. Tha shumë këshu. Ka thënë profesor Sadiko. Kuti ka thënë filanit. Ja regullojur ati. Ai, për ta shuajtur këtë, që të shkoja unë, fotesha në kurs prapë. Ja regullojur në ati, ja bëj këshu, ja bëj ashu, shkova, unë mu shmenja, shkova, se i ri, i vogël. E fillova kursin. Me të fillova kursin, kursi vazhdoj 2 vjetë. 2 vjetë. Masi bërmë 2 vjetë kurs, pastaj dolëm në provim me komision dhe fituam 3 djemë, 3 vajza. Ndër këta të 3 isha dhe unë që fituam. Profesor Panajoti me thëmë ndatë detyrën që unë të mësoja gjithë rolet e para. Po pa i marrë vesh kolektivi se qatë do të mësoja. Këtë tha po ta them dhe nuk do t'i thuash njeriut se qatë themën. Edhe unë i shifësha në vite e zorë, se kur pash aty gjithë ato vjetrit kërcimtarë që ato për mua ishin gjithë profesorët, si ishin kërcimtarë. Në Ver Birko, në Besim Zekthi, në Vlash Kallamatën, gjithë to ishin e këto gratë e vjetra, që sot janë nga 70 ca vjetra, dhe Vija, Veronika, Milika, Marsi, gjithë ato që po t'i marrë gjitha me... I pash to gjithë unë, kërcenin bukur, bënin. Panajoti, profesor Panajoti më merë, e thoshte nuk do kërcesh tu, do vish të shofësh të shfaqen në salë. Filmoj, fotografoj me sy. Unë i shifësha kështu si duket, i thashun shumë bukur, më pëlqekan shumë. Kështu do bësh dhe ti. Nesër pas nesër do bësh dhe ti do marrësh rrugën e këtyre. E fillohen dhe ati, pasaj filloj më hypte ajo qefi për të punuar. Dhe ka qenë një ndihmë e jashtëzakonshme e profesor Panajoti që ai vinte para dite mas dite, ikte kolektivi, unë rije mbas kolektivit, punoja deri në 2, deri në 3, vija prapë në orën 5, deri në 10, deri në 11 natës, derisa unë fillova ta marr dorën e kërcimit. Se isha nul fare në këtë drejtim, edhe pse bëra kursin, atë që bënim ushtrime këto, prapë në kërcim, se kisha idenu se si punojnë në ansambël. Atje kisha një prodhimtari të madhe, kisha shumë që krijonin, ishe profesor Panajoti, Gzim Kaceli, Besim Zekthi, e plot të tjerë që vinin krijonin, dhe më dukte i diçka e veçantë, thosha, çfarë bëhet këtu që ka fabrikë. Kështu si kolektiv ishte kolektivi madh, kishte shumë valltarë dhe valltare. Mirë, po fatkeqësisht me hyrjen tonë, një pjesë e madhe dërmuese e valltarëve që ato ishin shumë të mirë, po nuk mund t'i marrnin dot gjithë, i nxorën në pension para kohë, gjithë atë vjetrit. I kanë nxjerrë në pension moshën 35-36 vjeç. Dhe ne na ngjitën emrin që kanë ardhur shumë Vasilat, këta janë me fat. Dhe unë detyrimisht në atë kohë mësova shumë edhe nga elementi vjetër që ishin, por edhe nga profesor Panajoti që më dha dorë të madhe. Vetëm u mërzita prapë, sepse unë nuk dilja në skenë. Shokët e mi dilin në skenë. Vitën e parë, vitën e 2, derisa i ka ushtarë në 72-shin. Më organizonte që të mësoja, për nuk më nxirrte në skenë. Derisa unë u mërzita, i thash nuk vima. Do marr librezën dhe ike. Ai më thoshte, profesori, atë e di unë, ti do bësh kështu si të themon. Se ai donte që unë, kur të dilja një herë mirë atje ku kishe pikëqynimin profesori. Në fakt, kur keni interpretuar për të parë? Jo, kam kërcyer edhe në 71-shin që shkuam dhe në Kosovë, kur të tjerët kërcenin nga 10, nga 12 valla, unë kërceja 2-3. Sa për të thënë, për të më lezetuar që kërceve dhe ti. Dhe në 72-shin unë pastaj më vjen fletire për të shkuar ushtarë. Dhe ajo prapë kishte një histori të vogël. Thanë që do shkosh ushtar në ansambull të ushtrisë. Dakor, më rregull, do ta bësh ushtrinë atje, do kesh po të njëjtin profesion. Kishte ardhur fletire 2 shokëve të mi, mos më kishte ardhur, jo, më kishte ardhur, po kisha datë tjetër. Edhe unë shkoj për të përcjell ta 2 shokët e tjerë. Unë përcolla shokët, mbel emri dhe mua, Recep Çeliku, typi në Ziz, për të shkuar në Laç tankist. Dhe unë nisem, hypi makinës pa njoftuar familjen fare e hiç, thash po shkoj ushtar.
Dhe nisem rrugës duke shkuar për Kamës, vjen një tricikël, motor tricikël, me 2 oficerë, më thonë, ndalojnë makinën, thotë, të zbresi Recep Çeliku, thotë, se nuk është për në Laç, do shkojnë në ansamblin të ushtrisë. Ktheva, ansamblin e ushtrisë e kisha afër shtëpisë. Unë shkova u vesha ushtar në ansamblin të ushtrisë, në darkë shkojnë në shtëpi ushtar dhe u habitën me ato të familjes. Po ti. Më thatë se pas ushtrisë patë disa probleme për të gjetur një vend pune, të themi në profesionin tuaj. Përse ndodhi gjithë kjo? Tashi, unë me gjithmonë në ansamblin shtetëror, pash një grup të mirë, pash kërcimtar, të famshëm. Por ansambli ushtrisë kishte diçka veçantë tjetër, sepse atje punoi dhe demi klasike, kishte një, do të thoya, një profesion pak më të ngritur nga ana tekniko-profesionale. Dhe ato duke ardhur nga ansambli shtetëror dhe duke dëgjuar që profesor Panajoti ka gjetur një djalë shumë të mirë, talentuar, djalë i gjatë, më organizuar dhe më futën direkt solist parë. Më organizuar me trupën e ansamblit të ushtrisë. Aty o mësova shumë, faktikisht. Gjeta dhe një kolektiv shumë të shëndosh, shumë dashamirës, me Bert Krasniqin, Zeki Kastratin, me një 2 tjerë, me të Meftion që s'është, ka ndruar jetë, e me vajzët e tjera, Leta Gjorën e këto që kanë qenë të vjetrat. Dhe ato që ishin të rinj, që i kisha dhe unë në kurs, që një pjesë atyre kishin kaluar në ansamblin të ushtrisë. Megjithatë gjeta një ngrohtësi. Dhe aty mësova shumë edhe nga ana tekniko-profesionale, kështu që unë në ansamblin të ushtrisë u kompletova akoma dhe më tepër. Mirë, kisha dhe i fat tjetër, që unë shkova për 3 vjetë në ansamblin të ushtrisë dhe bëra 2 vjetë. Sepse në atë kohë ndodhi ajo koha e Beqir Ballukut, e Petrit Dumes që u kapën, edhe në thanë që këta janë ushtar pak modern në këtë drejtim, duhet t'i lirojmë se na prishin ushtarët e tjerë. Dhe u lirojmë një vit përpara. 2 vjetë ushtri bëra dhe u ktheva në 74-75 u ktheva përsëri për në ansamblin shtetëror. Ju keni qenë dikur pra në kohën e periudhës komuniste, 22 çifte në ansamblin e këngëve dhe vallave popullore. Sot më thatë se jeni vetëm 8 çifte balerinësh. Ne në ka ndryshuar shumë pas 90-s realitetin? Jo vetëm në grupin e vallave, po dhe në vokal edhe në orkestër ka qenë një trup e kompletuar. Me fjalë kemi qenë 92 vetë gjithsejt. Vetëm trupa e vallave përbëhej prej 44 vetash. Ishin 24 vajza dhe 22 djem. Vetëm dublanta ishin nga 3. Kështu që ishte një trup e madhe e baletit. Biles neve, plus asaj që kërceni me ansamblin shtetëror, profesor Panajotin na përdorte, na fuste, si mas roleve të ndryshme, na fuste dhe në për ku kishte nevoj për baletin klasik. Unë biles kam marrë pjesë edhe në kur bëri baletin Familje Peshkatarit, baletin Shota dhe Azem Galica. Kam marrë pjesë në për këtë, edhe në sa gjëra kështu të vogla që edhe sot e kësaj ditë prap marrim pjesë të tjera, se unë tash jam çik më i vjetër, po ta që kemi më të ri, biles ta u organizuan po me vallën popullore dhe ke generali i ushtrisë vdekur që morën pjesë. Pra kemi një bashkëpunim të ngrohtë dhe me teatrin e operës. Po kështu dhe ne në ansamblin ton kemi marrë kërcimtarë që kanë qenë nga më të mirët dhe kërcimtare, si Mukadese Rebarën, Albert Jankun, e plot të tjerë, dhe orkestran që kanë ndihmuar në këtë rast për të formuar një trup të shkëlqyer për të marrë pjesë për festivale, siç kanë shkuar dhe në festivalin e Dijonit që morën dhe Gjerdan e Artë. Pra, për të treguar vlerat kombëtare dhe për të treguar vlerat tamam të kulturës tonë dhe për t'i thënë botës që ne jemi të vegjël, por kemi kulturë të madhe, nuk kemi hezituar që po lem 5 vallëtar nga ansambli shtetit, po marrim 5 nga opera. Pra ka qenë një dashamirësi e madhe për të shkuar dhe për të nderuar me dinjitet atje ku do shkonim. Vallet kombëtare në përgjithësi kanë një dozë të madhe nacionalizmi. Çfarë roli ka besuar ju më tepër, maestro Kanaxhi? Po
Profesor Panajoti, bile se unë duke qenë i ri, dhe duke qenë pak njëm kështu si ftyrë, nga që vallet e ansamblit duheshin të kishin pak burra, pak mbështetje dhe ishin valle epike, më jep mendimin që duhet lësh dhe Mostaqe, për të krijuar një fizionomi akoma më të fortë, më epik, më burr. Dhe unë i lash. I lash kisha ca ndërhyrje të veçanta, jo do t'i lesh nga drejtori nga këto, po profesor Panajoti në atë kohë ishte i fuqishëm dhe kur thoshte ai që do bëhet kështu dhe pikë mbaroi ishte e pa diskutuar. Kështu që unë në vitin 76 fill mas si u lirova, 75-76 i lash Mostaqet, nuk i kam këto, nuk kisha këto Mostaqe që kam sot, pe kisha më të rralla. Megjithatë, këto më dhanë dhe një fizionomi akoma më tepër, më dhanë një hije më burrnore në këtë drejtim, që të futesh edhe unë në rolin e një burri tamam shqiptar. Jo vetëm të rolit epik të Veriut, po dhe të Jugut. Se në çdo krahin ka do që ta marrësh, burrat shqiptar nuk i mungojnë as Shqipërisë mesme, as Veriut dhe as Jugut. Ka burra plot Shqipëria. Do të shkëputemi zëri Çeliku vetëm për pak çast publicitet, të nderuar teleshikues, ju lutem qëndroni me Blu, rikthehemi pas pak.
rikthejmë në studio, faleminderit që po ndiqni Blu. Ju keni kërcyer për një kohë të gjatë, mos gaboj deri në vitin 97 kur partnerja juaj, pra Lili Cingu, u shkëput nga skena. Kur keni interpretuar për herë të parë me të? Unë fillimisht për herë të parë kam kërcyer me Veronika Manën, pastaj kam kërcyer me që kam pas partnerët parë që e ruaj dhe e kam thënë gjithmonë dhe e them. Që me atë kam filluar karrierën time, pastaj fillova më vonë, kam filluar me Lili Cingun. Dhe kam kaluar një karrierë shumë të gjatë me Lilin. Jo vetëm për të kërcyer si partner në çfaqe, po shansi më i madh dhe do thoya që ishte një nder i madh për kërcimtarët kur profesor Panajoti i ftonte që do punonin në veçanti për të hedhur materialin. Pra, kjo ishte do thoya fat. Jo të gjithë shkonin. Pra ishin njerëz të zgjedhur, ishin njerëz më talentuar, që po këta persona, duke marrë dhe veten time bashkë me Lilin, që kemi punuar një jetë gjatë në drejtimin e marrjes së elementit, bazë, dhe pastaj dhënies në kolektiv, që e hidhnin kolektivit. Pra ka qenë një jetë gjatë shumë me Lili Cingun, kemi punuar shumë, para ditë mas dite, nuk kemi par orë, dhe nuk kemi ditur se ç'është ora, sa në fund fare kur mbaronin provat shumë vonë, kur thoshte profesori edhe një herë, ne i thoshim s'kemi fuqi, ma tash na kanë mbaruar baterit. Pra ka qenë një jetë e madhe me Lili Cingun, do thoya që as me motrën dhe me vllajën tim nuk kam ndetur kaq shumë se kam ndetur me Lili Cingun dhe kemi punuar shumë. Po sot kë keni partner? Sot kam partnere, pra edhe ajo po bën një kohë të gjatë, do thoya një karrierë prej gati 15 vjetësh që po punojmë bashkë. E kisha në fillim e kisha pak të vështirë për të hyrë sepse kur mësohesh me një partner gjithmonë edhe e kisha të vështirë kur më erdhi partnere tjetër mbas lënies së Lili Cingut në 97-ën që ajo doli në pension. Dhe mas si iku në Kanada në 97, tash është kthyer përsëri. Por, atëherë më doli një detyrë tjetër që unë gjithë të eksperiencë që kisha fituar dhe me Lili Cingun, tash ta përdorja dhe ta shfaqja në drejtim tjetër, në një element të ri. Dhe më doli pak punë fillimisht. Kisha pak vështirësi, sepse tjetër gjë kisha marrëdhënie me Lili Cingun edhe me sy. Kuptoheshim. Tjetër gjë, për shembull, me këtë se e kisha të re. Megjithatë, shumë shpejt edhe kjo, fitoj sepse kjo erdhi nga shkolla e baletit, ishte e përgatitur e talentuar, me një eksperiencë të mirë, biles edhe profesor Panajoti do thoya që e ka trajtuar mirë dhe pse nuk ishte solisti në atë periudhë që kërcente Lili Cingu, po e ka përdorur dhe e ka marrë dhe e ka organizuar, e ka futur në disa pjesë edhe kryesore në grupën e valleve, edhe pse ishte Lili Cingu, pra do të thoya që ajo ka fituar dhe një eksperiencë, ashtu siç fitova dhe unë dhe Lili Cingu kur kishim ata të vjetrit, kështu fitoi dhe ajo tek ne, me fjalë duke pasur disa element më të vjetër. Kështu që dhe ajo e mori dorën shumë shpejt edhe krijuam një trup të përbashkët, pra krijuam një çift përbashkët me Brekena Jakubi. Që nga viti 70, kur ju jeni emëruar në ansamblin shtetëror të këngëve dhe vallëve popullore, dhe deri besoj nga viti 91-92, aktivitetet kanë qenë mjaft të ngjeshura. Madje më thatë se diçka tek 295 koncerte në vit bënin, pra përdit nga një shfaqje. Përfshirë këtu dhe shumë turne, jo vetëm brenda vendit, po edhe jashtë. Kur jeni përballur ju për herë të parë me perëndimin? Faktikisht nuk kanë munguar kontaktin me perëndimin, do thoya që kur kam hyrë në punë edhe para meje, kontaktet në ansamblin shtetëror kanë qenë të shumta, festivale, turne të ndryshme. Sepse ishte i vetmi, do thoya, trup, ashtu siç përfaqësoheshin nëpërmjet sportit me futbollin me këto, shteti jonë përfaqësoi edhe nëpërmjet artit me ansamblin shtetëror. Pra bënte një punë jashtëzakonisht të nderuar dhe të madhe. Sepse nëpërmjet kulturës tregonim se çfarë niveli është ky popull. Kështu që nuk kanë munguar dhe në atë kohë. Do thoya që biles atëherë kishte më tepër
Po plus aktiviteteve ndërkombëtare nëpër Evropë deri në Amerikë edhe më tutje, kanë qenë edhe aktivitetet që neve bënim thjesht në vendin tonë, në Shqipëri. Ne kishim një plan të caktuar, dhe është bërë një punë e madhe, na shkonte deri në 295 koncerte në vit. Kishte raste që bënim edhe nga 2 dhe nga 3 koncerte në ditë. Do jepshim një koncert për shembull Muzinë Traktori për punëtorët që ishin turni 3 apo turni 2, organizoheshin me grupe. Një grup tjetër do të shkonte në një kooperativë bujqësore. Marronim këto paradite dhe në darkë për shembull do jepshim shfaqjen në Teatrin e Operës. Se si ngjan sot kjo? Trupa ka qenë gjithmonë e organizuar, gjithmonë pa krijuar lodhje, po ishin gjithmonë në aktivitet. Plus asaj që ka pasur edhe një sër të madhe krijimtarie, do thoja. Ndofta duke pasur një krijimtari shumë të gjerë, shumë të madhe, si në drejtim të koreografisë, të muzikës, të këngës, unë do thoya që në ansambël ka mbetur një thesar i artë i këtyre krijimtarive që ne edhe sot e kësaj dite i përdorim me shumë vëmendje dhe duke mbajtur do thoshe me një kujdes jashtëzakonisht të madh, sepse ato janë tamam thesar i artë që ne i përdorim edhe sot, edhe në për aktivitete ndërkombëtare, por edhe në për shfaqjet tona që japim këtu për publikun. E do thoshe që më vjen mirë që sot, edhe pse në ansamblin shtetëror nuk i ka munguar publiku prej kohësh, edhe tash në kohë demokracisë, do thoya me një përjashtim nga 91-shi deri në 97-ën, pati një dëmtim të madh ansambli, jo vetëm ansambli, po këtu pati një dëmtim të madh dhe gjithë Shqipëria në gjitha drejtimet. Po kjo i ndodhi dhe Teatrit të Operës, sepse shumë artistë nga gjendja financiare e dobët morën rrugët e emergjimit. Po ju keni menduar ndonjëherë të largoheni nga Shqipëria? Qëmë të drejtën, as e ka menduar dhe as nuk e mendoj. Gjithmonë kam qenë çik më patriot se ç'duaj. Dhe kjo më ka mbajtur të fortë në këtë drejtim. Ndofta jo për të shitur mend dhe për të krijuar lavdi vetes, por dhe me disa shokë të tjerë dhe shoqe, duke pasur se çfarë dëmi po e bëhet ansamblit dhe duke ditur se çfarë punë e madhe është bërë në këtë ansambël, na vjen e keq që ta linim ansamblin dhe të merrnim edhe në rrugët e emergjimit, sepse ishte djersa jon, gjaku jon, mundi jon në këtë rast. Dhe jemi munduar që ta mbanim me pikatore, do thoya, duke i mbajtur dhe krijimtarin, por edhe njerëzit duke i mbushur mendin që mos ikin, mos largohen. Ajo pjesë që pati durimin nuk u largua, ajo pjesë që s'pati durimin ikën. Mitat për të rikthyer turneve në kohën e periudhës komuniste, të Shqipërisë komuniste. Ju keni mundur pra të thoni, jo vetëm në vendet e tjera komuniste me cilat se tua shteti ju bashkëpunonte, por edhe në vende perëndimore. Kjo, dakord, nuk e keni menduar që të emigron që të qëndroni atje, por në një kuptim fillon dhe e ndërgjegjëson personin për realitetin që ishte aso kohë në Shqipëri. Një izolim total, mungesë të drejtave minimale, mungesë, nuk e di, qoftë edhe në për dyqane nuk gjeja asgjë për të ushqyer. Si ka qëndruar të kjo? Unë nuk dua që të krahasoj. Jo, ajo vjen natyrshëm besoj, në momenti që ke përballje me... Nëpërmjet atij lloji sistemi, unë do të thoya që nuk është se dikush ishte i pasur dhe dikush ishte i varfër. Ne ishim të një shtrese në atë kohë. Më mirë? Kështu që nuk ishte dallime që të thoja që shkova unë jashtë shtetit, edhe jam më mirë se sa ky. Me fjalë, këtu ishim një sistem barazimi. Dhe jo vetëm kaq, por mua do m'vite zor për shkak që unë do shifja diçka të bukur ose do pija një Coca-Cola në atë kohë. Dhe mund ta them edhe këtë të Coca-Colës, se si kanë ndodhur ngjarjet në atë kohë. Detyrimisht ne s'kishim parë, nuk i njihshim kanoçet e Coca-Colës. Biles i merrnin bosh, që të filloi dhe një i merrnin bosh kanoçet e Coca-Colës, edhe i ruanim për t'i bërë një për sheqer dhe një për kafe. T'i vinim dhe kapak, i bënim me kallaj. Me fjalë, ka qenë dhe kjo. Por nuk mund të shisnim mend që t'i thoshim atij që s'kishte dalë jashtë, i thoshim që un kam parë këtë e kam bërë këtë. Gjithmonë mbanim atë barazin, sepse na vinte, nuk e di, s'mund ta kuptoja veten unë që unë isha si për tjerëve.
në këtë rast. Ndofta si duket ashtu ishim edukuar në atë periudhë. Sot ka ndryshuar problemet. Ndofta në atë kohë, edhe në qoftë se ishin 40 çifte, mund të ishin 10 ose 15 talentuar, 5 apo 6 nuk ishin talentuar, ishin vetëm sa për numër. Po kur thonin han 15, le thanë dhe 5. Ndërsa sot nuk është ashtu. Sot ha ai që është i Zotit. Pra, ky është shteti kapitalist. Kush punon, ha. Dhe unë do të thoja që nëpërmjet duke parë se çfarë ndryshimi kishte nga sistemi dhe nga sistemi jonë me atë çfarë shifshim perëndim, thoshim si ka mundësi. Se edhe na jepeshin këto reklamat që mos i shifni, këto reklama janë falsot, gjitha janë kështu ande këtej. Po neve kur na çonin, nuk na çonin ke falsot. Na çonin ke originalit. Nuk shkonim në për hotele me 1 yje, po shkonim në për hotele me 5 yje. Dhe trajtimi ka qenë në mënyrë të jashtëzakonshme në kohën e monizmit. Me fjalë, ne na trajtojshim në nuk merrnim dieta. Shkonim me $1 me $2, ama trajtimi ka qenë i jashtëzakonshëm. Po publiku që ju ndiqte ishin vendas apo publiku më tepër ka qenë publik i huaj. Në raste të ralla kishte që vinin dhe shqiptarët, por shumë të në rasteve kanë qenë publik i huaj. A si reagonin? Unë do të thoja që në Gjermani, në Francë, në Suedi, unë do të thoja që jam habitur dhe vetë si ka mundësi që një popull kaq i ftohtë në Suedi të ketë një broritje kaq të madhe. Të ketë një sukses kaq të madh. Çfarë përshtypjesh kishin për shqiptarët atëherë të huajt? Sepse sot ne kemi ndikuar goxha në, themi, në një kuptim edhe prishjen e imazhit tonë. Unë do të thoja që ansambli ka bërë megjithanë një detyrë të madhe patriotike. Ndash atë kohë, ndash në këtë kohë. Dhe aq më tepër në atë kohë, që të gjithë e njihnin Shqipërinë si njerëz me bisht. Ndërsa ne ja ulëm kokën atyre, po ngritëm kokën tonë duke i thënë nëpërmjet artit, nëpërmjet kulturës, duke i thënë që është ky populli shqiptar që shihni ju këto, nëpërmjet suksesit që kishim. Dhe ndronin gjithmonë opinionin se kush ishte Shqipëria. Që kujtonin çfarë Shqipëria, nuk guxon të hysh në Shqipëri se të vrasin dhe të bëjnë kështu. Me fjalë, Shqipëria ka një kulturë të lashtë në këtë drejtim dhe këtë ne kemi shfaqsuar nëpërmjet turneve, festivaleve të ndryshme, nëpërmjet punës të madhe që ka bërë ansambli në atë kohë dhe në këtë kohë bashkë. Duke nderuar kombin, popullin shqiptar, vendin, nëpërmjet edhe këtyre çmimeve që ka marrë gjerdaneve, kupave të ndryshme. Megjithatë, sot keni shumë pak aktivitet nga dikur dhe është e vërtet. Mungojnë turnet si brenda dhe jashtë vendit. Është e vërtet. Do thosha që ansamblit nuk i takonte të rinte në Tiranë për më shumë se 10 ditë. Se të shumtën e rasteve merrte turnen nëpër Shqipëri. Merrte gjysmën e Shqipërisë, merrte gjithë jugun komplet. Do ikte në Vlorë, në Sarandë, Korçë, Gjirokastër, do t'i merrte gjitha me radhë, mbas një muaji kthehej. Rinte 10 ditë, merrte Veriun. Shkonte Shkodër, Lezhë, Mirdit, merrte gjitha kështu. Deri në Kukës, deri në Tropoj. Sot mungojnë këta. Do të thoja jo se përballonte shtetin atë kohë. Asu nuk e di se si qysh tek. Por duhet të them këtë që nuk ka dhe teatro. Unë do të thoja që janë prishur ato teatro që janë bërë në atë kohë. Nuk janë mirëmbajtur. Me yrjen e demokracisë në vend që t'i rregullonin ne i prishëm, edhe ato që kishim. Dhe kjo është e keqja jonë, sepse ne nuk i vum dorë. Shumë pak teatro kanë filluar që të restaurohen. Mu më merdi keq biles kur kam shkuar në një teatr në këtë si për Patosit, jo këtej nga Ballç. U bë teatri i ri, shkonim ne për punëtorët atëre dhe jepshin shfaqje. Kur kam shkuar tash vonë, të thoya nuk mund të hyje dot në atë teatr. Të vinte keq. E thojë pse? Pse të ndodhi kjo? Pse të prishet atë të gjitha gjërat ishin në rregull? Pse i prishën? Me ardhur mirë kur pash teatrin në Patos, që as në Tiranë nuk e gjen.
as në institut, as në estradë, në asnjë gjë, përveç teatrit operës. Pra një skenë madhe me teatr të mirë mbajtur. Pra ka vende që e mirë mbajnë, ka vende që se mirë mbajnë. Dhe kjo është thjesht nga drejtuesi që e drejtojnë teatrin në atë vend. Ai drejtor apo duke bërë luftë me bashkitë e qytetit për ta mirë mbajtur, sepse edhe nëse s'ka, mund ta organizosh edhe me fëmijë të vegjël, edhe me grupe të ndryshme, edhe me privat mund ta organizosh. Më duket se mungojnë në përreth e këto. Dhe kjo është edhe fatkeqësia jonë që ne nuk gjejmë mënyra dhe se mund të shkosh edhe në Vlorë dhe në Saran, po të shkojmë dhe atje ku e kanë më të vështirë për shemb në Ballç. Ta shohim më afër, edhe në Tropoj, që është kaq larg. Po të shkosh në teatrin e Tropojës, nuk e gjen më atë teatr që ka qenë. Zot Çeliku, profesioni juaj kërkon ndoshta më shumë se çdo profesion tjetër që të komunikojnë nëpërmjet lëvizjeve ose gjuhës së trupit. Megjithatë, në një kuptim publiku që shep pjesë baleti, duhet të ketë një lloj përgatitje, një lloj edukate të veçantë për të kuptuar profesionin tuaj 100%. Shiko, publiku jonë mund të bëni një dallim, ju lutem, midis publikut që ka ndjekur aktivitetin. Publiku jonë do të thoja që për sa i përket artit popullor dhe këtij klasiku, do të thoja, tepër. Në kohën e monizmit, kohën e diktaturës, ansambli ishte më i preferuar në ato, sepse kaq e kishim kulturën. Jo se nuk e ndiqnin, po ishin, do të thoja, një publik i zgjedhur që i ndiqte të lloj zhandrit. Të themi elita. Ndërsa sot shohim komplet ndryshe. Në teatrin e operës tash kanë lëvizje më të madhe, ka një aktivitet më të madh, si në drejtim të baletit klasik, si të operës, edhe koncerteve të këtyre të kantave të ndryshme, pjesë të zgjedhura. Pra kanë filluar që të preferohet shumë, bëhet një koncert me piano, prap mbushet plot, ose me një violinist që mund ta mbajë një koncert prej 2 orësh. Pra salla mbushet plot. Pra sot ka arritur një kulturë tjetër, do të thoja populli shqiptar, dhe aq më tepër këtu në Tiranë, që ta ndjekin më nga afër dhe ta kuptojnë më afër kush është arti. Jo për ta denigruar artin ton popullor, sepse ajo është baza, do të thoja. Pa atë s'ke ku shkon. Ajo është gjuha kombëtare. Por edhe ansambli, do të thoja, që ne në çdo koncert që kemi bërë, edhe pse nuk i kemi ato lëvizje, nuk i kemi ato koncertet të shpeshta që bënin në kohën e monizmit, do thoya, nuk bëjmë 290 koncerte, por aq sa bëjmë, salla mbushet plot. Dhe është, do thoya, me shumë kënaqësi, ndiqet jo vetëm thjesht nga ai publik që është ndjekur në atë kohë në monizmit, do thoya edhe të vjetër që mund të jenë të vjetër sot, por ndiqet nga rinia. Ka shumë rini që vinë, biles unë do thoya që mua më vinë aman hap një kurs që të vinë të kërcejmë. Çuna dhe vajza të reja. Cila është pjesa që keni interpretuar më popullore, më e pëlqyer nga publiku dhe ka qenë po ashtu dhe më e dashura për ju? Unë, them drejtën, nuk kam bërë dallim. Unë e kam bërë izmetin gjithave njësoj. Pa diskutim. Dhe i kam parë pa diskutim. Por është si puna, themi që mund të kesh 10 kostume dhe pëlqen më shumë të veshësh këtë kostum. Edhe puna kësaj që ato janë gjithë kostume, janë gjitha të bukura. Por me rastet veçanta, unë kam pëlqyer gjithmonë këto vallet epike, sepse e shoh që atje mund të jap më shumë. Pse jo dhe liriket, ka pas raste dhe vallet lirike që ti dalloj. Dhe kjo varet thjesht nga mjeshtria që ke marrë, që ke filluar të dish të dallosh. Artisti po s'di ti dalloj kush është epike, kush është lirike. Atëherë nuk është artist më, se do të kërcesh gjitha njësoj. Pra unë do thoja që në këtë rast, jo vetëm unë, po të gjithë artistët, kur arrin një fjalë, një pjesë të pjekurisë tyre, din të dallojnë këto lloj kërcimesh. Dhe unë duket se ja kam arritur atij lloj qëllimi që t'i dalloj. Por më tepër, më e veçanta është kjo e valleve epike. Për shembull, më pëlqen shumë të
kërcej kur është valle luftarë të lirisë, sepse ka një pikë, ka një forcë, ka një mendim. Kërcej dhe një valle çame të jugut, sepse edhe ka një botë të brendshme, ka një duf të brendshëm. Tash më pëlqen dhe valle Tiranës, sepse edhe ka tjetër gjë, ka një lirik të veçantë. Sot jeni edhe koreograf. Për sa vitesh? Dhe kur filluat në fakt merreni realisht me koreografi? Unë me koreografin jam marrë, do thënë që nga vitet 80, sepse shkonim, kishim dhe për detyrë në atë kohën e humanizmit, që ishin shkolla, ndërmarrje, ndajeshim, dhe aq më tepër me qenë se ishim artistat të ansamblit, ndajeshim në për këto ku kishte grupe artistike, dhe shkonim i ndihmonim duke krijuar në i valle të re, duke organizuar, dhe që në atë kohë kemi nisur, por që të bëhe një punë tamam krijuese me dinjitet, të quhesh se tu je profesionist, të bësh në ansamblin shtetëror, kam nisur të kohët e fundit që nuk ka më krijues, s'po na vin më krijues. Kështu që detyrohem vetë, unë megjithmonë kërcej vetë, drejtoj trupën e grupit valleve, po jam detyruar dhe të krijoj vetë, sepse nuk po na afrohet njëri. Do thoya që na kanë ikur dhe shumë krijues. Nuk i kemi më sot. Kanë ngelur veprat e tyre. Për shembull, profesor Panajot Kanati që ishte koka, do thoj babai i koreografisë, iku. Gzim Kaceli po ashtu, që kanë qenë më të dhënë mas kësaj. Ka mbetur Besim Zekthi edhe do i tjetër, me i ri Besim Zekthi, por nuk po afrohen që të bëjnë. Ndofta ato janë mësuar që ta kenë një trup më të madhe, sepse ashtu ishte trupa e ansamblit edhe me 15 çifte, me 20 çifte, tash janë me 7, me 8 çifte. Dhe nuk e shohin të arsyeshme që të nxjerrin ato çfarë mendojnë ato. Megjithatë, mua më duket që ai që do të krijoj, ashtu siç po krijojmë edhe ne, që jemi më të rinj, që kemi fituar dhe kemi mësuar nga ata, që ta organizojmë edhe me ka trup që kemi. Ju jeni edhe pedagog në shkollën e baletit. Janë të rinjt, se thua që kanë marrë seriozisht këtë studim dhe kanë realisht pasion, apo thjesht duan të bëhen të famshëm duke u bërë balerin? Të them të drejtën, unë jap mësim viteve të treta dhe viteve të katërta. Dhe janë në kulmin e tyre që ato fillojnë dhe ndahen. Kush është për popullore, kush është për klasike. Dhe unë i shoh, sepse duke bërë mësim, më tepër më del një detyrë që t'i ndaj. Këto po pa i thënë atyre se ti je për këtu, ti je për atje. Se jetës nuk i dihet se çfarë rrugë merr. Megjithatë jap precedencë më të madhe, për shembull atë që e shoh që ai jep më shumë popullore, e organizoj dhe e fus më tepër në role dhe më kryesore. Ai që jep drejtimin klasik, atë për shembull e organizoj më pak dhe kur vinë ma kërkojnë ato që do të bëjnë një koncert, do ma japësh çik xhep shelikun, po i them merre. Merre, po më kthe prap. Kështu që e shoh të arsyeshme që ato e dashurojnë. Nuk është se dashurojnë. Profesionin e tyre që kanë nisur, është problem vetëm thjesht që mbarojnë 40 vetë dhe nuk e kuptiqosh 40 vetë. Sepse teatri operës për shembull ka një masë caktuar kaq. Ne në ansambël kaq e kemi. Ku do të çojmë? Pra dikush do shkoj të vazhdoj shkollën, do të dali njëri që të futet tjetri. Grupet tjera nuk ka, janë këto grupet më tepër që vazhdojnë jo në drejtimin e profesionit tonë popullor, po e kanë më tepër modern, siç është këtu trupa e baletit Janit, që organizohet nga balet maestër Albinakon, po kështu ke Top Channel. Pra nuk janë në atë zhanrin që ai mund të ketë shumë qejf për të ardhur në ansambël dhe nuk gjen dot mbështetje për të futur. Janë dhe këto vështirësi. 40 vite karrierë. Në përgjithësi, karriera e balerinëve është destinuar të përfundojë shpejt. Çfarë ka mbajtur juve 40 vite në skenë? Ka ndonjë sekret? Ka ndonjë mënyrë më të disiplinuar regjimi, diete, nuk e di, apo Ndofta unë mund të kem qenë me shans më shumë. Këtë drejtim, vetë thjesht natyra. Zoti ka bërë atë që më ka majtë më të fuqishëm në këtë drejtim, sepse ky lloj zanati është shumë i lodhshëm. Është
një stërmundimi madh, ka një harxhim kalorisht të jashtëzakonshme, dhe që të plak shpejt, të dëmton shpejt, të hedh nga gjonjat e nga të gjitha. Por, falë Zotit, që më ka dhënë këtë fuqi, këtë ti them vetes mashallah. Edhe ne shpresojmë që të kemi sa më gjatë. Por megjithatë çdo gjë mbahet me punë, nëse do ushtrohesh, do të kesh gjithmonë aktivitet. Unë për shembull nuk bëj pushim shumë. Do kush edhe mund të rrit pushojnë drek, unë merrem me aktivitet, unë mbaroj nga puna këtu, do shkoj në shkollë, nga shkolla do shkoj ke ansambli Tirana që organizojmë për ansambli Tirana në Valle 3 në gjë kështu, ose mbaj trupin e asaj. Prandaj do shkoj në shkollë prap, do jap mësim në punë time. Pra, jam gjithkohën në aktivitet. Dhe si duket ky lloj aktiviteti mund më ka mbajt më të freskët. Do të shkëputemi sërish për disa momente publicitet, do të rikthehemi pas pak të nderuar miq, do të flasim për fëmirin tuaj, sepse deri më tash nuk e kemi prekur, dhe sigurisht do të zbulojmë diçka më shumë për familjen aktuale. Qëndroni me Blu, ju lutem. Rikthehemi në studio. Zoti Çaliku, ju keni lindur më 19 korrik të vitit 54, 1954 në kryeqytet në Tiranë. Megjithatë, origjina e largët e babai tuaj ka qenë afërt. Babai tuaj ka qenë nga Gjirokastra, ndërsa e nënës nga Kosova. Ka lindur në Sarand, është e ardhur prandaj, për të lindur ka lindur në Sarand. Kështu që për ardhin më tepër e kam pjesa e jugut. Vetë lindur, rritur në Tiranë, kështu që megjithatë mua më gëzon fakti që edhe fëmijët e mi po të pyesësh nga e thotë jam nga Gjirokastra. Keni qenë 5 vëllezër. Them keni qenë sepse fatkeqësisht mos gaboj vllajën e madh që ka qenë mjeku. Ka ndruar jetë, keni humbur. 2 prej tyre kanë nisur të angazhohen me artin përpara jush dhe e kanë braktisur shumë shpejt. Tash kur unë vazhdoja, siç e thash edhe në fillim, që unë futa rrugës sportit, vllai që është sipër meje vazhdonte me grupin e valleve në grupet amatore të qytetit Tiranës. Dhe shifja dhe sa herë më bëte përshtypje mesha që leshin aty e vija në kokë, me fjalë bëja lodrat në shtëpi, vishin ato çakçirët. Ai i shkreti më thoshte, "Mos më zhubravit, mos më bëj se je kurose i mbadhe me kimet." Mi po erdhi ditë që edhe unë nisa këtë rrugë filmas atit. Ndërsa vllai i vogël ka nisur mbas meje. Ai nuk është tash këtu, edhe ai ka marrë rrugën e mërgimit, është në Angli, po vazhdon edhe merret edhe me aktivitetet atje. Janë këto më tepër kosovarë që ka shkuar dhe merret edhe hedh edhe në material kështu shqiptar që organizojnë një koncert në gjë me grupin e shqiptarëve që është atje. Kështu që ata e kanë nisur këtë, por unë përfundova në trup profesionist. Po prindrit kanë patur ndonjë dëshirë për ju? Babai ka ditur të kërcej bukur shumë. Dhe kur shkonin në Dasma, siç edhe kam parë vetë, kërcente shumë bukur, shumë lehtë, a thu se nuk rinde në tokë fare. Dhe kur ulej nuk çoi njëri tjetër të kërcente, sa thoshin nuk çohemi në masatit. Pra kërcente bukur. Nuk e ka pasur profesionin e tij, por mënyra se si kërcente ishte. Ju jeni martuar në vitin 85. Emrin e bashkëshortes suaj unë kam të pamundur ta them, është greqisht, unë greqisht nuk flas dhe ishte shumë i komplikuar. Emrin e ka Qelidhona. Okej. Pra, po ta përkthesh është dallëndyshe. Por në farefise, në shtëpi, gjithandaj në shoqëri, meqense ka marrë emrin e gjyshes vet, dhe asaj nuk i thirrnin Qelidhona, po i thirrnin Lone. Dhe që mos merrte emrin e Lones, i thirrnin kësaj tash Loli. Dhe ngeli Loli. Si u njohët me të? Se në mos gaboj ajo, në kuptim nuk ka asnjë lidhje me... Jo, ne jemi njohur në një dasëm bashkë. Në një dasëm? Në një dasëm ku ajo shoqe që martohej ishte edhe shoqja ime, edhe shoqja e bashkëshortes time. Ato punonin bashkë, por kjo ishte motra e një shoku tim të ngushtë, që jemi rritur bashkë. Dhe unë nuk e dija që kjo punonte me një ndërmarrje me bashkëshorten time, që është sot. Kështu që një dasëm unë u çova për të kërcyer se
të keqe e kemi, që po të shkojmë dasëm, gjithmonë themi, o zoti, nuk në qojnë më për të. Dhe më thonë më qohë, edhe u qohë për të kërqyër. Duke kërqyër, kësaj ngellën sytë ke onë. A ngellën asaj, ju? Asaj. Se unë shifësha shumë. Në një moment saktuar, unë ullëm dhe më shkojnë sytë ke banaku dhe shofë këtë. Aja ka pasur një këshurirën e vetë, këshurirës parë, që punon dhe ishe drejtoresh në atë hotel. Edhe por rinjë po më shikonin, sa bukur kërcen, sa bukur kërcen. Edhe më thotë, kur do qohë është kërces dhe një njerë tjetër, manë se në pëlqenë shumë. I thashëm, po deshe qohë dhe ti të kërces. Edhe kështu fillon nga cmimet, hajde ti, jo qohë ti, fillon nga cmimet, pastaj fillon të unë da nga cmimet. Dhe kështu në lindi. Po gjelozën do pak për profesionin tuaj dhe faktin që... Faktikisht, nuk e di se që ndjenë gruja ime nga brënda. Se keni pyetëm dhe? Jo. Ose se ka shfaqur e natyrisht? Nuk e ka shfaqur në njërë gjelozin, po edhe mund e tjetë gjeloze, nuk ka, se po s'pat gjelozi s'ka dashurit. Por që detyra ime ka qenë më tepër që unë edhe ta njoh, edhe me shoqet e punës time, edhe me shokët e punës. Jemi fotur në një shoqëri të përbashkët, shkonim me një dasëm, me një aktivitet, me një dalim, me fjalë, nuk është se i ka munguar ti me shoqe, për shumë dhe mënyrë e prezentimit me artistat ndryshëm. Po kështu edhe unë tek shoqet e saj. Kështu që kemi lidhur në një farë mënyre që mos të krijojmë ato lloj xhelozisht të ndryshme, edhe pse unë kam një punë më delikate, sepse do ta kap një femër, do ta shtrongoj, do ta bëj sepse është puna e tillë. Zoti Çeliku, ju keni dhe 2 vajza, e madhja quhet Imelda dhe studion për arkitekturë këtu në Shqipëri, ndërsa Megi studion në Moskë për drejtësi. Meqense aktiviteti juaj ka qenë i ngjeshur dhe ju është dashur të jeni larg shtëpisë, madje edhe për javë ose ndoshta edhe muaj të tërë. Them të drejtën, si keni arritur ta bëni mirë punën? Të drejtën, me thënë drejtën, më tepër është për ta dekoruar gruan time, bashkëshorten time, se ajo është marrë shumë me fëmijët. Dhe unë qoftë se kam qenë i lirshëm, që unë të kryej një punë akoma më të kujdesshme për profesionin tim, pra kam gjetur një mbështetje të jashtëzakonshme në familjen time dhe aq më tepër tek bashkëshortja ime, që unë kam gjetur një liri të veçantë, hikja në mëngjes e vija në darkë, duke filluar qysh edhe sot e kësaj dite. Pra ajo është marrë shumë me fëmijët, në raste të veçanta pastaj ajo marrë dhe vetë, detyrimisht që burri i themin e është tylla e shtëpisë. Nuk i ka munguar, me fjalë, por më të shumtën e rasteve është marrë bashkëshortja. Jeni kënaqur me zgjedhjet që kanë bërë vajzat tuaja për të studiuar për arkitekturë dhe për drejtësi dhe keni dashur ndonjëherë ti drejtoni? Them të drejtën, them realitetin edhe pa doreza, po të kisha djalë, do ta kisha futur në rrugën time. Se do ishte më i lirshëm. Atë lirësi që ndjej edhe unë sot në familje. Po pse një nga vajzat nuk? Ndërsa për vajzat e shoh çik më pak të lirë këtë punë, sepse e ndjej dhe e shoh në kolektivin tim që kam. Shumë kolegët mia të punës janë të martuara, janë me fëmijë dhe nuk e di se sa të vështirë ndjen veten kur thotë kur do mbarojmë punën se kam fëmijën e vogël në shtëpi. Pra të vjen keq se ka dhe ajo fëmijë të vogël. Ose do të shkoj të bëj drekën apo do të bëj këtë. Kur këtu mund të jetë një kulm pune që kërkohet punë shumë, atëherë detyrohesh që të gjesh një emërus të përbashkët ose do t'i nxjerrësh mas dreke ti bësh. Pra këtë gjuhë kemi zgjidhur nëpërmjet kolektive, po është shumë e vështirë për femrën që të përballojë një punë para dite mas dite. Dhe aq më tepër kur bëhet familjare, se kur është beqare e nxjerr, vjen, punon me kënaqësi. Po ke femra ka më tepër vështirësi se sa mashkulli. Do të shfrytëjmë në këto momente albumin personal të fotove tuaja. Faleminderit që na i mundsuat. Unë do të kërkoj shumë ndjes sepse ju ishit kujdesur, kishit një arkiv personale fantastike, por u detyruan të përzgjedhëm vetëm disa prej fotove, nuk mund të shfaqim gjithë. Unë megjithmonë kam qenë kështu i kujdesur për fotot, sepse çdo gjë mund të prishet, fotot ngelen. Shohim foton e parë.
Do t'i komentoj? Po, atëherë këtu jemi me një grup të ansamblit, ku janë dhe elektricist, edhe artist, edhe punëtor skene, sepse kur shkollim në shkollën kompletuar dhe kemi dalë në Janin, në turneun e parë që ka bërë ansamblin në Greqi. Tu jemi në një, kur kemi shkuar për të filmuar, rreth viteve, do thoja 75, në Kalat Petrejles. Aty jemi në Turqi, turneun që kemi bërë në Turqi, në vitin 79. Aty jam me kolegët e mi të klasës, në klasën e 8 fillore, në shkollën e Minduraku. Edhe këtu, po përsërin në Greqi, në Janin, me profesor Panajotin. Këtu jam me shokun tim më të ngushtë, me Meturani. Këtu e në Berat? Në Berat, që kemi hyrë bashkë në punë, kemi qenë ushtarë bashkë, prapë në punë bashkë. Këtu me profesor Panajotin në Suedi, në vitin 76, ku është Zelja Sina, e kolegë tjerë. Këtu përsëri në Kalat Petrejles, që na kishin ftuar për të bërë kartolino. Se shumë të në rasteve, artistët e ansamblit i përdonin kështu për të bërë kartolino. Këtu, në moshën, do të thënoja 11 vjeç, kam qenë në Shirok, në kampin e Shirokës. Dhe aty po përsëri në Kalat Petrejles. Këtu është me Lili Cingun, tek Vallja Kurbate, në Hijet Mollës, në vitin 95, në recitalin e fundit që bëri profesor Panajoti. Këtu është që sapo kisha filluar punë, rreth vitit 71, me Lili Cingun, Veronika Manën, Irma Gjakolen, Gjuli Dokon, Elsa Lekën dhe me Meturanin, dhe Irina Icën. Tu është turneun e parë që kam nisur, që kam bërë në 71-shin në Kosovë. Këtu është fotografia që ma kanë kërkuar atëherë, kur kam filluar punë. Këtu në turneun që kam bërë me ansamblin e ushtrisë në Turqi në vitin 1974, me ansamblin Dajti. Këtu në Francë në vitin 81, tu përsëri, vitin 81 në Egypt. Kështë marrë malli për këto skenat. Tu, në Teatrin e Operës, në dekadet e majt, me rastin e 20 vjetorit të çlirimit të dheut. Këtu kam dalë me 3 vëllezërit dhe babajn, ku vllai i vogël akoma s'kishte lindur, dhe unë ndodhem këtu i vogël me flokë gjata. Ju jeni flusë, me siguri do keni qenë duke lëvizur. Tu është në recitalin e parë që kam bërë në vitin 85 me Lili Cingun, me koreografi të gjitha të profesor Panajot Kanaqit. Këtu është me një duetin e shqiponjave, ku zoti Azgan Haklaj, në përmjet figurës time, ka ndërtuar dhe flamurin bashk me shqiponjën originale. Këtu përsëri, me klasën në shkollën e Mindurakun në klasën e 8, me kolegët e klasës. Këtu me zotin Recep Mejdani, në një ambient të gëzushëm, ku erdhi dhe u fut në valle bashkë me ne. Këtu me Lili Cingun, në një valle cigane, të ndërtuar nga profesor agronalie në pistën e Durrësit. Këtu është kur është martuar Ana Oksa me zotin Bexhet Pacolli, që neve I keni qenë partneri sa I preferuar. Ishin të thirrur nderi në dasmën e tyre. Edhe këtu, po, gjithashtu duke kërcyer me zonjën Ana Oksa. Këto ishin fotot e albumit personal, fotot të cilat I përkasin familjarëve tuaj na kanë shoqëruar më parë në program, kanë ilustruar bisedën që bëmë për ta.
Nuk e di nëse do të kishit një merak të fundit, por përpara se të thoni ndoshta një mesazh më të drejtë për gjithë shikuesit tanë. Unë isha kurioz për titujt dhe çmimet tuaja. I përmenda që në fillim programit keni fituar disa çmime. Kanë qenë ato të rëndësishme dhe ndryshojnë në kuptim thelbësisht karrierën? Them të drejtën, gjithë ajo punë prej një stazhi të gjatë prej 40 vjetësh është vlerësuar dhe me këto lloj çmimesh. Që unë këtë lloj karriere të këtyre çmimeve kam nisur që në dekadet e majit herët shumë, me çmime të para, çmime të dyta, dhe si krijues, pa dhe si ekzekutues. Dhe bëjnë gati një 10 çmime të para. Ndërsa më e gëzueshme që ka qenë që jam dekoruar me medalje Ari në Itali, jo në Shqipëri. Pra unë dhe Lili Cingur jam dekoruar me medalje Ari si kërcimtarët më të mirë. Po, mas gjithë këtyre punëve, kaq të mëdha ndaq si ekzekutues, por dhe si konsulent që ishe mbas profesor Panajotit, që vinte dhe pyeste gjithmonë. Nga presidenca në atë kohë, unë u vlerësova dhe me urdhrin e infrashit klasit parë dhe klasit dytë. Ndërsa me hyrjen e demokracisë, nuk do ri pa përmendur, dhe është më tepër zotin drejtor Agolli, që më kishin premtuar qysh në atë kohë për të marrë titullin artisti merituar, por mora në infrashi klasit parë, se na premtuan që të dyve dhe mua dhe Lili Cingu që të meshim titullin artisti merituar. Lili e mori, unë se mora. Profesor Panajoti e mori artist populli. Dhe më thanë, më premtuan që kaq është, dyve duhet marrin. I treti do marrë një më poshtë. Dhe unë i thash jam si më i ri që jam, unë ta marrë më vonë. Dhe kështu këto fillon vlerësimet dhe do thoje që zoti drejtor Agolli në një takim që kemi bërë në Pallatin e Brigadave me rastin e fesës çlirimit, kur ishte zoti Recep Mejdani president, më thotë që i kemi një borxh zotit Recep Çelikut, që si kemi dhënë titullin e madh. Dhe zoti Recep më thotë, si ka mundësi unë e di që ke marrë. Atëherë thret edhe ministren e kulturës, Esmeralda Uruç, që unë të merrja titullin. Mirë, por në atë kohë, as zoti Besim Zekthi, që ishte si për me, nuk ishe marrë titullin artisti pop. As mi është i madhë. Kështu që më linte rrugë, se s'mund të merja unë, tash për para Besim Zekthi nuk do ishte ndershme. Gjitha të punë, gjitha të karrierë që kishte dhe Besim Zekthi dhe unë të merja, para Besim Zekthi të merja këtë titull. Kështu që i thash që këtë faleminderit shumë për gjithë konsiderat, por juve vlerësoni një herë Besim Zekthin, pastaj të më hapet rruga. Kështu që mas Besim Zekthit, u bë Besim Zekthi, atëherë unë mora një vit më vonë, marr urdhrin mjeshtri i madh i punës. Dhe këtë e kam bërë nëpërmjet koncertit, jo kështu thjesht, meqense unë isha aktiva dhe jam akoma aktiv në skenë, dhe bërë që ta bëja me publik. Po, atë vit, më dekorojnë, dhe kjo ka qenë një nder jashtëzakonisht i madh, edhe unë dhe Besim Zekthi, por duke qenë dy kollos të mëdhej të artit dramatik, zotin Kadri Roshi dhe të ndjerin Kadri Roshi dhe Suleman Pitarkën, dhe zotin Reshat Arbana, që në japin titullin nderi i qarkut Tiranës. Dhe unë barazohesha në mes të këtyre kollosave. Pra ishe një nderi madh që unë si më i ri futesha në rangun e këtyre. Dhe kjo ishe një vlerësim i madh që më bë, që unë mora dhe nderi i qarkut Tiranës. Më vjen mirë që ju kam vlerësuar, se shpesh në Shqipëri ndodh që nuk vlerësohen sa ç'duhen, sidomos artistët. Në fund të programit nuk e di nëse keni një mesazh më të drejtë për drejtë për te asaj që përcollëm nëpërmjet kësaj bisede, për teleshikuesit tanë, pse jo ndoshta për studentët tuaj. Mesazhi për mua do jetë kjo që këtë rrugë që ka ndjekur Recep Çeliku, pse jo mos ta ndjekin edhe studentët e mi, edhe të rinjt, edhe kolegët e mi që i kam sot
në punë, të kenë një jetë sa më të gjatë, që t'japin sa më shumë. Këti kombi, këti artit, që me gjithmonë dhe kemi të bukur dhe ne ka zili gjithë bota. Falenderoj shumë që ishit sonte në Blu dhe ju dëshiroj një karrierë sa më të gjatë dhe sigurisht sukses jo vetëm në profesion, po edhe në jetën familjare. Dhe unë ju falenderoj shumë, kështu si që ma bëtë ftesën dhe mua personalisht, pse jo mos e bëni dhe artistëve tjerë, më që se përmonë dhe artistat. Patjetër. Ju falenderoj edhe një herë. Të nderuar teleshikues, ju falenderoj edhe ju që si çdo të diel tjetër qëndroni me Blu në televizionin Klan deri në këtë orë të vonë. Do të rishihemi të dielën e ardhshme.